Rritja e vendeve të lira të punës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është më e vogla në 2 vjet në muajin nëntor, pasi shqetësimet në rritje për një recesion të mundshëm shtuan kërkesën për punësim. Një situatë e tillë mund të jap besimin e duhur rezervës federale për të filluar ngadalësimin e rritjes së normave të interesit këtë muaj. Raporti i punësimit i analizuar nga Departamenti Amerikan i Punës, i cili gjithashtu pritet të tregojë një moderim të vazhdueshëm në rritjen e pagave muajin e kaluar, do të pasonte lajmin për një ngadalësim të inflacionit në muajin tetor, por gjithsesi tregu i punës në vend mbetet ende i kufizuar me 1.7 vende pune të lira për çdo person të papunë në muajin tetor. Kjo detyron FOED-n të qëndrojë në rrugën e shtrëngimit monetar, të paktën gjatë gjysmës së parë të vitit 2023. Forca e tregut të punës është gjithashtu një nga arsyet për të cilat ekonomistët besojnë se një recesion i pritshëm vitin e ardhshëm do të ishte i shkurtër në kohë dhe i cekët. Anketimi i supermarrjeve tregoi se listat e pagave jo bujqësore u rritën me 200.000 vende pune muajin e kaluar, sipas një sondazhi të agjencisë së lajmeve Reuters me ekonomistët. Kjo është shifra më e vogël që nga dhjetori 2020, pas rritjes me 261.000 në muajin tetor, pritshmëritë ishin nga 133.000 deri në 270.000. Sondazhi Reuters gjithsesi u zhvillua përpara një raporti të Institutit për Menaxhimin e Furnizimit, i cili tregoi kurrjen e prodhimit në nëntor për herë të parë në 2 vjet, me një masë të punësimit në fabrikë që ra ndjeshëm. Kjo bëri që disa ekonomistë ulin parashikimet e tyre për pagat në nëntor. Lista e pagave të tetorit mund të rishikohen më poshtë pasi anketa e familjeve, nga e cila rrjedh shkalla e papunësisë tregoi një humbje prej 328.000 vendeve të punës atë muaj, gjë që ekonomistët thanë se mund të ketë një ndikim në numërimin e punësimit për nëntorin. Rritja e punësimit ishte mesatarisht 407.000 vende pune në muaj këtë vit, krahasuar me 562.000 në vitin 2021.